Rritë pensionet e të gjitha kategorive për 20%, reagon opozita duke quajtur fushat. Kryeministri Kurti konfirmon ndryshimin e masave për importet nga Serbia, pret skanerët. Prokuroria Speciale e Policia në aksion arrestohen dy zyrtarë pallatit të rinis, dyshohen për keq përdorim të detyrës zyrtare. Opozita shqiptare nis protestën në Tiranë, e organizuar nga Partia Demokratike. Ju përshëndes të ndëruar shikues, jeni me lajmet qëndrore në RTK. Qeveria e Kosovës ka marrë vendim që t'i rrisë pensionet për 20%. Ky vendim është mirëpritur nga disa pensionistë, por disa të tjerë kanë vlerësuar se kjo rritje është e pamjaftueshme. I tetor do të rriten pensionet për 20%. Sot kam kënaqësinë t'ju jap një lajm të mirë të gjithë pensionistëve, duke filluar nga ky muaj, pra muaji tetor 2024. Do të rrisim për 20% të gjitha pensionet civile. Pensioni bazik i moshës, pensioni kontribut pagues i plot dhe parcial, pensioni aftësisë kufizuar për fëmijë dhe për të rritur, pensioni për personat e verbër, pensioni për personat paraplegjik dhe tetraplegjik, pensioni familjar, pensioni invalidor i punës, dhe pensioni parakoshëm për punëtorët e trepqes. Kryeministri ka treguar se rritje pensionesh do të ketë edhe për kategoritë e luftës, por nga muaj janar. Kjo për arsyen se për ndryshimin e këtyre pensioneve duhet të ndryshohet edhe tabela që është pjesë e ligjit si shtojtës. Ndërsa Ministri i Financave Hekuran Murati tha se ndikimi në buxhet i kësaj rritjeje do të jetë 100 milion euro shtesë. Ky ndryshim, pra duhet kemi parasysh që prek një numër prej 304.016 përfituesve. Pra janë 304.016 përfitues që do të ndikohen nga ky ndryshim apo kjo rritje, ndërkaq impakti tërësishëm buxhetor për tër vitin fiskal, pra parashihet të jetë në shumën prej 100 milion euro shtesë. Ky vendim i qeverisë është mirëpritur nga disa pensionistë. Mjaftueshme janë ape, tu, faleminderit, tu, që shumë mjaftueshme. 20-20, vet. Por ka prej tyre që vlerësojnë se kjo rritje nuk është e mjaftueshme. Po që a fyrë 20 euro, që a me bo 20 euro? Po së bërë hajkare me gjithë djetë, me gjithë smutë, me gjithë... Vendimi i qeverisë të Kosovës është marrë pak kohë para zgjedhjeve të rregullta parlamentare që do të mbahen në shkurt të vitit të ardhshëm. Pas këtij vendimi të qeverisë kanë pasuar reagimet e partive opozitare të cilat e kanë quajtur ngritje të vogël, fushat elektorale dhe mashtrim. Tri partit opozitare kanë reaguar pas vendimit të qeverisë për rritje të pensioneve për 20%. Për Partinë Demokratike të Kosovës, rritja e pensioneve për 20% është rezultat 4 vjeçari qeverisë Kurti. 4 vite pritje me këtë qeveri, dyfishim i çmimeve për shumicën e produkteve bazike dhe në fund rritje 20 euro. Ky është rezultati 4 vjeçari kësaj qeverie në përmirësimin e jetës së pensionistit. Madje edhe ky vendim ndoshta nuk do të merrej nëse Albin Kurtit nuk do të nevojitej shpërqendrimi i vëmendjes nga vendimi për lejimin e hyrjes së mallrave serbe. Edhe ish-ministri e financave Hykmete Bajrami nga Lidhja Demokratike e Kosovës tha se rritja e pagave e pensioneve dhe shpërndarja e taksave të qytetarëve në çfarëdo forme në kohë fushate elektorale është tentativë për blerje votash. Nëse Albin Kurti e Hekuran Murati do të brengoseshin për qytetar, ata pensionet dhe pagat do të indeksonin për normën e inflacionit që në vitin 2022, por kjo nuk ndodhi sepse atëherë nuk kishte zgjedhje. E kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradina, e quajti mashtrim vendimin për rritjen e pensioneve. Ai tha se ky vendim është përpjekje për të fituar votat e një prej kategorive më të ndjeshme të shoqërisë. Rritja e pensioneve sot nga qeveria në ikje është mashtrim.
Ky mashtrim shpërfaq fytyrën e këtyre njerëzve që shkon për tej humanizmit sepse kanë vetë mesazhin e mashtrimit në shkëmbim të votës për njërin ndër kategoritë më të ndjeshme të shoqërisë, pensionistët. Përveç se është mashtruese, kjo rritje është gjysmak edhe duke marrë parasysh bazën e ulet të pensioneve, as nuk ndikon e mirçenjen e pensionistëve por edhe lejasht kategoritë tjera sociale. Opozitarët thanë se rritja e pensioneve për 20% nga qeveria e Kosovës u bë për të hedhur mjegull mbi vendimin për heqjen e masës së sigurisë ndaj produkteve të Serbisë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka konfirmuar të hënën se në pikën kufitare me Serbinë Mërdar do të ndryshohet masa e sigurisë për mallrat që nisen nga ky vend. Ai ka thënë se qeveria e ka ndruar masën e sigurisë nga kufizimi i plot në kontroll të shtuar deri në sigurim të skanerve të avancuar. Ky vendim i qeverisë vjen pas kërkesës së shtetit gjerman për heqje të ndalesës me kushtin për përfitim nga takimi i procesit të Berlinit. Kurti tha se pas marrjes këtij vendimi pret që Kosova të përfaqësohet me emrin e vet në CEFTA. Kur maunja hyrë skaner, atëherë maunja të tregon që nuk janë krejt keksa aty. Deri në vendosjen e skanerve në 6 pikat kufitare me shtetin sërb, qeveria e Kosovës ka vendosur ndryshimin e masës së sigurisë për mallrat që nisen nga ky vend në pikën kufitare në Mërdar, nga kufizimi plot në kontroll të shtuar. Duke njoftuar për vendimin në konferencë për medje, kryeministri Albin Kurti kërkoi nga faktori ndërkombëtar ndihmë për sigurimin e skanerve në kufi, si garanci për sigurinë e mallrave që hyjnë nga fshini i veriori vendit, që në dy vitet e fundit cenoi disa herë sigurinë e shtetit të Kosovës. Dresa nuk na vin skanerët, ne do të hapim një pikë kufitore, e cila do ta ketë kontrollin e shtuar për shkak se masat që i kemi ne janë masat sigurisë dhe në 7 ditët në vijim i kemi dy zhvillime shumë të rëndësishme, pas nesër është mbledhja e CEFTAS, ndërka që sot një javë është samiti i procesit të Berlinit me rastin e 10 vjetorit, dhe ne besojmë që ndryshimi masës që e bëjmë është mëse i mjaftueshëm që pas nesër në CEFTA dhe të hënën në procesit të Berlinit të kemi sukses të plotë. Kurti tregoi arsyet pse u zgjodh Mërdari për fillimin e kontrollit të shtuar e heqjen e ndalesës. Aty është hapësira më e gjerë dhe terminali doganor është vetëm 300 metra larg prej vendkalimit kufitar. Duke folur për vendimin, Kurti tha se masat kanë qenë të sigurisë dhe jo të tregtisë, prandaj pret që në takimin e radhës Kosova të përfaqësohet me emrin e vet. Ky ishte premtim edhe i emisarit gjerman për Ballkanin Perëndimor Manuel Sarrazin, i cili i kishte bërë ofertë Prishtinës që në këmbim të zëvendësimit të UNMIK-ut në CEFTA me Kosovën, të heqë masën e sigurisë për mallrat që hyjnë nga Serbia brenda territorit të Republikës. Shteti Gjerman për atakimit të 14 tetorit ka përsëritur vazhdimisht se ndalesa po e dëmton marrëveshjen e tregtisë së lirë dhe procesin e Berlinit, ku 6 shtetet e Ballkanit Perëndimor ndihmohen në zhvillimin ekonomik. Vendi vendosi ndalesën ndaj importit të mallrave nga Serbia në qershor të vitit të kaluar, kur tre policë të Kosovës ishin arrestuar nga policia sërbe. Të enjtë në orën 11, do të mbahet seancë e cila do të jetë vazhdimësi e seancës së papërfunduar dy javë më parë, seancat të cilat u hapën në shtator, por të cilat nuk arritën të mbyllen për mungesë kuorumi për votim të marrëveshjeve ndërkombëtare dhe të tjera. Kështu ka vendosur kryesia e kuvendit të Kosovës, shefja e grupit parlamentar televizjes vetëvendosje Mimoza Kusari Lila, tha se pozita nuk ka krizë me numra, por pranoj se sfid mund të jetë pjesëmarrja dhe votimi i deputetve. Kryesia e kuvendit ka vendosur që të enjtën të mbahet seancë me pikat e papërfunduara. Grupi parlamentari Lëvizjes Vetëvendosje nuk po parashesh zhvillime dramatike sa i përket numrave të nevojshëm për votim në seanca plenare. Mirë po, si pas shefes së deputetve të pozitës, sfid mund të ketë. Unë uroj që me nivelin e njëjtë të mobilizimit të hyjmë në një fushë, në një periudhë më dinamike para përmbylljes së sesionit vjeshtor, ndërsa është mëse e domosdoshme që diku 54 projekt ligji që janë në mes të dy leximeve, qoftë për lexim të parë apo gjysma për lexim të dytë, të përmbyllen në këtë legislaturë.
Sa i përket deputetëve të larguar nga vetëvendosje, ajo tha se nga informatat që ka, ata në projekt ligjë të caktuara do të marrin pjesë në votim, por kjo çështje tha se mbetet të shihet. Ndërkaq për kërkesat e Gjermanisë për heqjen e ndalesës ndaj mallrave serbe, Kusari Lila tha se është vendim i qeverisë që ka ardhur si rrjedhoi e një mase të sigurisë që erdhi në kohën e duhur. Shefi i grupit parlamentar të PDK-s siguroi se PDK-ja do t'i votojë marrëveshjet ndërkombëtare të parapara si pika të rendit të ditës, derisa shtoi se deputetët që ai drejton nuk do t'i votojnë projekt ligjet që kërkojnë shumicë të thjeshtë, me që, siç tha ai, është përgjegjësi e shumicës parlamentare. Përgjegjësisht duket që është do të jetë vështirë të kalohen edhe këto projekt ligje sepse tashmë duket se ka një shfurje kohë të madhe në brenda grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje sa i përket numrave dhe shumicës së tyre në kuvendin e Kosovës. Sa i përket CEFTA-s, Tahiri tha se janë bërë 10 vite që Kosova është pjesë e saj, e pas një dekade sipas tij Kosova ka arritur në një pikë që po i rrezikohet pjesëmarrja për shkak të paaftësisë, siç tha ai, të qeverisë për të implementuar zotimet e detyrimet që dalin nga kjo marrëveshje. Shefi i deputetëve të LDK-s Arben Gashi tha se po shkohet drejt fundit të legjislaturës së 8, por sipas tij problemet e kësaj legjislature dhe të shumicës parlamentare po vazhdojnë. Gashi po konsideron se do të jetë vështirë të miratohen ligjet gjatë kësaj kohe të mbetur deri në zgjedhje, por ai ka garantuar votat e LDK-s për marrëveshjet ndërkombëtare. Si duket, shumica parlamentare është humbur dhe problemet vazhdojnë. Sa për këtë tema dhe tjera, të rëndësishme për vendin, vazhdojnë të jemi në një situatë të paaftësisë qeverisje dhe në korrupsioni galopant, dhe po ashtu vazhdojnë të kemi probleme në aspektin e përfasimit ndërkombëtare. I pyetur për deklarimet e kryeministrit për media, ai këtë e quajti çështje të gabuar, ndërkohë kur foli për masën ndaj mallrave serbe, tha se është një çështje delikate dhe problematike. Në emër të deputetëve të AAK-s, Time Kadriaj, e cila derisa tha se pushteti nuk është në gjendje të sigurojë shumicën parlamentare, tha se kjo qeveri ka bllokuar deri tash punën e komisioneve hetimore. Nuk heqë komisionin për Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe Diasporës dhe ne kemi ngellë në vend numëro, sepse majoranca dhe numëri deputeteve të cilët janë në këtë komision hetimor kanë kërkuar ta ndryshojnë në rjedhën e hetimit, sepse në kuvendin e Kosovës është votu që të hetohet puna në Ministrinë e Punëve të Jashtme 2021-2023, ndërsa këta kanë tentuar ta skostojnë në vitin 2012 dhe me tutje. Kadria i shtoi se në seancat të tjera partia në pushtet nuk do ta ketë shumicën e thjesht për shkak të largimit të deputeteve dhe të mosvotimit nga deputetët që kanë. Presidentja Vjosa Osmani udhtoi për në Maltëzi për të marrë pjesë në takimin vjetor të krerëve të shteteve të rajonit në kuadër të procesit të Bërdo-Brionit. Në orët e pasdites, presidentja Osmani u takua me homologun e saj kroat Zoran Milanović. Në komunikat për medje nga presidenca, theksuan se në takim, Osmani e ka shprehur mirënjohjen ndaj shtetit të Kroacisë për mbështetjen e fort, të sigurt dhe të përkushtuar drejt të ardhmës euroatlantike të Kosovës. Nga aksioni i prokurorisë speciale në ndërmarrjen Pallati i Rinis, janë arrestuar dy persona në ndyshimin e kryerjes së veprës penale. Nga bordi Pallati të Rinis, kanë thënë se kanë ofruar qasje të plot në Pallat dhe i kanë hapur të gjitha të dhënat e kërkuara nga hetuesit. Mëngjesin e së hënës, njësitet speciale të policisë zbarkuan në ndërmarrjen publike Pallati i Rinis, pas një urdhri nga Prokuroria Speciale e Kosovës. Aksioni zgjati për disa orë. Bastisja cila ka nisur në Pallatin e Rinis rreth orës 8 të mëngjesit ka zgjatur për afro 3 orë. Aksioni i prokurorisë ka rezultuar me dy zyrtar të arrestuar, punonjës të kësaj ndërmarrje, të cilët dyshohen për keq përdorim të detyre zyrtare. Nga kjo e fundit, përmes një komunikate për media, ka njoftuar se po bashkëpunojnë me organet përkatëse. Bordi i drejtoreve të Pallatit të Rinis në përgjigje të hetimit të nisur nga njësia e krimeve ekonomike informon opinionin publik se jemi duke bashkëpunuar plotësisht me autoritetet përkatëse. Ne kemi ofruar dhe do të vazhdojmë të ofrojmë qasjet e plot në Pallat si dhe kemi hapur të gjitha të dhënat tona si pas kërkesave të tyre.
Përmes një komunikate të përbashkët për media, nga Prokuroria Speciale dhe Policia e Kosovës, ka njoftuar se pas zhvillimit të hetimit disa mujor, është realizuar aksioni i sotëm në ndërmarjen publike Pallati i Rinisë në Prishtinë. Hetuesit e sektorit për hetimin e krimeve ekonomike nga Policia e Kosovës kanë realizuar arrestimin e dy personave të dyshuar me dyshimet për përvetësim të kundërligjshëm të fondeve gjatë vitit 2022 në ndërmarrjen publike Pallati i Rinisë në Prishtinë. Të arrestuarit dyshohet se kanë kryer veprën penale, keq përdorim i pozitës apo autoritetit zyrtar. Përmes komunikatës bëhet e ditur se janë sekuestruar dy telefona celular, dokumente të rëndësishme për procedurën hetimore, një armë zjarri me 10 fishek. Me akt vendim të prokurorit, të dyshuarit dërgohen në mbajtje për 48 orë, ndërsa hetimet vazhdojnë për të identifikuar çdo person tjetër që mund të jetë i përfshirë në këtë aktivitet kriminal. Në Hak është mbajtur konferenca e parë përgatitore ndaj Sabit Jonuzit, Ismet Batjarit dhe Haxhi Shalës. Mbrojtja e të arrestuarve tha se është e gatshme ta dorëzojë listën e dëshmitarve dhe të gjetruat e hetimeve deri në fillim të nëntorit, derisa trupi i gjykuës u kërkoi atyre të qëndrojnë në gatishmëri për t'i paraqitur provat e tyre në dhjetor. Gjykatësia ka thënë se procesi gjyqësor ndaj të dyshuarve do të fillojë me 8 nëntor. Dhomat e specializuara të Kosovës, qelin seancën. Një vit pas arrestimit, në dhomat e specializuara në Hag, u mbajt konferenca e parë përgatitore në procesin gjyqësor ndaj Sabit Jonuzit, Ismet Batjarit dhe Haxhi Shalës. Ndonë se ishte para parë që procesi gjyqësor ndaj tyre të filloj me 11 nëntor, kryetarja e trupit gjykues kërkoj nga palët që tjenë të gatshme që ky proces të filloj me 8 nëntor, pasi data e lartë përmendur nuk i përshtate i mbrojtjes së Jonuzit. Mbrojtësit e të akuzuarve u shprehen të gatshëm që t'i përfundojnë hetimet sa më shpejt që mundën. Brenda 11 nëntori, ne do ju njoftojmë me lidhur me dëshmitarët që synojmë të thërrasim, mund t'ju them që zoti Shala do të ketë provat e veta, dhe do të ja nuk do të ketë më shumë se 3 a 4 dëshmitarë shumë të shkurtër, këta që do të thiren, dhe një prej tyre do të jetë dëshmitar ekspert. Sa i takon parashtrimit me shkrim, ne kemi dhënë disa emra gjykatësve dhe besojmë që lista e plotë e dëshmitarëve nga ana jonë do të dorëzohet deri me 2 nëntor. Shpresojmë që mos kemë zhvillime të tjera dhe shpresojmë që do përfundojmë me hetimet deri me 11 nëntor. Me kusht që çdo gjë të zhvillohet dhe të shkojë si duhet, ne planifikojmë që t'i përfundojmë hetimet në teren deri me datën 11 nëntor. Në qovë se kjo ndodh, atëherë zotohem që do të dorëzojmë dosjen para gjyqësore të përgjigjësuar dhe listën e dëshmitarve të mundshëm deri me datën 19 nëntor. Në qovë se ZPS-ja do të përfundojmë me fazën e paraqitjes provave të veta në nëntor vitit 2024. Atëherë, paraqitja e provave prej ekipeve të mbrojtjes mund të filloj në dhjetor vitit 2024. Pas ankesës së mbrojtjes së Jonuzit për vështërsi financiare sa i përket hetimit, nga zyra administrative kanë thënë se kanë fonde të disponueshme për mbrojtjen në mënyrë që t'i kryen hetimet e tyre. Konferenca radhës përgatitore mbahet të martën. Nga orat 18 ka nisur protesta e Partisë Demokratike, të cilës i është bashkuar edhe Partia e Lirisë. Në protest pra pritet të mos ketë fjalime dhe është pjesë e aksionit të saj politik mosbindjes civile. Sipas informacioneve që kemi marrë, protesta ka eskaluar, ka pasur edhe hedhje shishe molotovi. Ndërkohë, ne të nderuar shikues do të marrim më shumë informacione dhe do t'ju informojmë për detajet e tjera për ecurinë e kësaj proteste edhe në edicionet e kaluara. Do të vazhdojmë tutje me disa pamje të drejtë për drejta nga kjo protestë. Thank you.
Si pas disa informacioneve që kemi, protestuesit kanë hedhur shishe molotovi në drejtim të objektit të Partisë Socialiste dhe gjithashtu Bashkisë Tiranës. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës ka bërë të ditur se uji që vjen nga liçeni i Badovsit është ende i papishëm. Gjatë analizave të kryera gjatë ditëve të fundjavës sipas institutit, vërehen uljet e vlerave të manganit. Megjithatë, këto vlera ende janë më të larta se sa vlerat e lejuara. Ndaj rekomandohet që uji të mos përdoret për pije. Derisa vlerat të jenë normale, kompania e rajonale ujësjellësit Prishtina po vazhdon të shpërndaj ujë të pishëm për qytetarët përmes autoboteve. Pas vlerave të larta të manganit, në ujin që vjen nga liçeni i Badocit, shumë autobote u vendosen në përlagje të ndryshme të Prishtinës. Për shkak të situatës me mangan, kompania rajonale ujësjellësit Prishtina ka filluar të shpërndaj ujë përmes këtyre autoboteve, ku nga qytetarët po furnizohen me ujë të pishëm. Një nga qytetarët që u pa teksa po furnizohej me ujë të pishëm, është edhe Mejrej Mejavori. Ujët e Badovsit tash më si kanë lajmëruar në televizor, veç për tisha, edhe më pastru. Që të rësen nuk për përdyrë jone. Zëdhënësja ujësjellësit Prishtina, Arjeta Mjeku, tha se i kanë dërmarë të gjitha masat për furnizim me ujë të pastër për qytetarët që furnizohen me ujë nga liçeni i Badocit. Kompania rajonale ujësjellësit Prishtina është duke ju përmbajtë të gjitha rekomandimeve të Institutit të Shëndetit Publik Kosovës, fillimisht me shpërlarjen e tubacione apo linjave magistrale, tubacioneve sekondare dhe në të njëjtën kohë jemi duke dërguar ujë për pije dhe për përgatitje të ushqimit përmes autobotëve duke filluar nga Badovsi e Graçanica deri në lagjen Bregu i Diellit. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka vazhduar monitorimin e ujit për pije të ujësjellësit rajonal Prishtina që vjen nga liçeni i Badocit pas rishfaqjes e vlerave të larta të manganit javën që shkoi. Sipas institutit, gjatë analizave të kryera gjatë ditëve të vikendit, vërehet ulje e vlerave të manganit. Megjithatë, këto vlera ende janë më të larta se sa vlerat e lejuara. Ndaj ky institut ka dhënë rekomandim edhe me tej që uji që vjen nga ky liçen të mos konsumohet për pije dhe të përdoret si ujë teknik për higjienë personale dhe ambientale. Bazuar në të dhënat e deri tanishme, paraqitja e fenomenit të manganit në liçenin e Badocit është dukuri e vazhdueshme, e cila ndodh kryesisht në kohën e ndërimit të stineve. Në Janjev është bërë hapje panajirit të parë, mirë se erdhët në Janjev, i cili kushtohet trashëgimisë kulturore dhe ringjalljes ekonomike. I pranishëm në këtë panajir ishte edhe kryeministri Albin Kurti, i cili tha se nëpërmjet investimeve synohet rikthimi i shkëlqimit të dikurshëm të kësaj qytetëse. Mirë se erdhët në Janjev, kështu është quajtur panajiri me produkte artizanale tradicionale nga prodhuesit Janjevas. Në hapjen e tij mori pjesë edhe kryeministri i vendit Albin Kurti, i cili tha se nëpërmjet investimeve të realizuara, shtëpive të vjetra shumë shekullore të kësaj qytetëse, po u kthet shkëlqimi dikurshëm bashkë me të edhe zhvillimi ekonomik i këtij vendbanimi. Ky projekt hap një urë bashkëpunimi ndërmjet Kosovës dhe diasporës janjevase, e cila ka migruar në Kroaci duke krijuar kësaj mundësi arsye të fortë për rikthim e bashkëinvestim në Janjevë. Në përmjet investimeve të realizuara, shtëpive të vjetra shumë shekullore kësaj qytetëse, po i rikthehet shkëlqimi dikurshëm e së bashku me këtë edhe gjallëria ekonomike.
Shefi i zyrës së BE-s në Kosovë, Aivo Orav, u shprehet i kënaqur për mbështetjen e projekteve për Janjevën, e po ashtu për bashkëjetesën ndërmjet komuniteteve. Unë kam qenë këto vetëm pak më shumë senior, kam partijeshen katolike nga shekulli i 19, shoxhamin 400 vjeqare, dhe kjo është shumë frëmzuese. Dy objektet fetare aq afër njëra tjetrës, gjatë kësaj një orë mësova edhe për bashkëjetesën harmonike të komuniteteve të ndryshme. E shefi UNDP-s tha se pas përfundimit të projekteve të renovimit, Janjeva do të tërheqë më shumë vizitorë. Së bashku dhe ndërvitën e kemi punuar krah për krah për të ngritur trashëgimin kulturore si një forcë të fuqishme për fuqizimin socio-ekonomik të këtij komuniteti, por edhe së bashku shumë të tjerëve në mbar Kosovën. Me qenë se në këtë lokalitet jetojnë shumë kroat, ambasadori i këtij vendi në Kosovë tha se kroatët kanë ardhur para shumë shekujsh, duke parë se këtu mund të zhvillohet e ardhmja. Unë gjithmonë them se nëse kroatët kanë ardhur këtu para 700 vjetëve, sepse kanë parë që kanë një të ardhme këtu dhe këtu mund të zhvillohen, atëherë vërtet nuk shon do një arsye pse nuk mund të bëhej 7 shekuj pas ardhjes e tyre. Ky projekt është financuar nga qeveria e Kosovës në bashkëpunim me Bashkimin Evropian, ndërko kryeministri ka njoftuar se ka dorëzuar qelsat për një shtëpi të restauruar në këtë qytez. Derisa si pas ti, qeveria po investon në restaurimin e rifunksionalizimin e 14 shtëpive tradicionale, përmirësimin e kapaciteteve njerëzore për turizm dhe menajim, në përmirësimin e infrastrukturës rrugore në zonën e vjetër të qytezës dhe në shtrirjen e ujësjellësit në qytet. Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë ka lansuar skemën e granteve me synim për forcimin e ekosistemit e inovacionit të kërkimit dhe zhvillimit për me zbatimit të një fondi brenda mintit që kap shumën 1.9 milion euro si dhe të inkurajoj sektorin privat me ide dhe projekte inovative që do të ndikojnë direkt në ekonominë e vendit tonë. Ministria e Industrisë në bashkëpunim me Agjencinë e Luksemburgut për bashkëpunim zhvillimor synon mbështetjen e komponentës për zhvillim dhe gjithpërfshirje e cila përfshin skemën e granteve për inovacionin duke mbështetur ndërmarrjet e vogla dhe të mesme të themeluara para 31 dhjetorit të vitit 2018 dhe ndërmarrjet fillestare të themeluara jo më gjatë se 10 vjet. Shuma totale e kësaj mbështetje financiare është 1.9 milion euro nga kategoria bugjetore e Republikës sonë pra subvencione dhe transfere në Ministrinë e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë dhe po ashtu nga bugjeti i qeverisë Luksemburgut. Shumë e programit është 1.9 milion euro ndërsa ndahet në dy lote. Loti i parë ka të bëjë me mbështetje deri 40.000 euro, ndërsa loti i dytë deri 15.000 euro. Sektori privat është qelësi i zhvillimit ekonomik dhe social, tha ambasadori i Luksemburgut. Qeveria e Kosovës përmes Ministrisë së Industrisë stimulon inovacionin si një faktor shumë të rëndësishëm për zhvillimin ekonomik, posaçërisht në zhvillimin e qëndrueshëm dhe Luksemburgu e mbështet qeverinë në krijimin e kuadrit ligjor për zhvillimin e sipërmarrësisë. Me këtë skemë synohet shtimi i vendeve të punës duke fuqizuar projekte inovative në sektor të ndryshëm ekonomik dhe prodhues e përpunues përfshirë edhe sektor tjerë përveç tregtisë me qëllim të shpalosjes së potencialit të ndërmarrjeve që janë shtytëse të zhvillimit ekonomik, social dhe mjedisor në Republikën e Kosovës, u tha në konferencë. Kolektivi për mendim dhe veprim feminist mbajti të hënën protest, si që tha solidarizuese me punëtorët teknik të kuvendit të Kosovës që janë në grevë. Nga punëtorët u tha se grevën nuk do të ndalin deri në plotësimin e kërkesave. Në mbështetje të punëtorëve teknik të kuvendit, të cilët janë në grevë me kërkesat për pagë më të lartë e kushte më të mira pune, kolektivi për mendim dhe veprim feminist mbajti protest para dyerve të kuvendit. A do pritet që të qojnë muaj me 270 euro bruto, kurse vetëm udhëtimi dhe në vendin e punës ju kushton disave për tyre më se 40 euro në muaj. Këto graja duke luftu shfrytëzimin e tyre për përfitimin e një pakice pronarësh. Rezistenca e qendresa e tyre na frymëzon. Ball mo! Punëtore teknik përsëritën kërkesat e tyre, ndërsa dhanë se tashme kanë hyrë në javën e 4 të greves. Kërkesat tona janë pak të dinitetshme, qysh kemi kërku 550 euro, me mbulu shpenzimet tona ditore, mujore dhe me mitë pak për familje tonë. Na kemi pas pagën shumë të oltë, shumë diçka jashtë do kanë eshtë oltë. Ne sigurisht se ju kemi njoftua që momentin e parë që kur kemi hyrë në grevë, nuk kemi hyrë me dy mendje, kemi hyrë për kushtet tona ligjore për cilat edhe kuvendi Kosovës e ka pas që jemi të arsyeshëm.
Nga aty u tha se greva nuk do të ndale deri në plotësimin e kërkesave. Vazhdojmë me një lajmë nga bota. Merret vesh se Izraeli e ka rritur intensitetin e sulmeve ajrore në Gaz dhe në kryqytetin libanez të Beirutit, në një vjetorin e sulmit të Hamasit në Izrael. Ushtria izraelite ka njoftuar se ka goditur objektiva në të gjithë rripin e Gazës duke përfshirë një spital që thot se po përdore nga luftëtarët e Hamasit, kurse në Liban, ushtria izraelite tha se përdori aeroplanët luftarak për të goditur objektivat që i përkasin shtabit të inteligjencës së Hezbollahut në Beirut, duke përfshirë mjetet e grumbullimit të inteligjencës, qendrat e komandës dhe objektiva tjera të infrastrukturës. 10 persona u plagosën në Izrael nga raketat e lëshuara nga Libani të dielën, ku së paku 4 predha u hodhën nga Gazat në mëngjesin e së hënës. Ndërkohë raketat e Hezbollahut goditën qytetin e tretë më të madh të Izraelit, Haifa, njoftoi policia herët të hënën, ku mediat izraelite raportuan 10 të plagosur në veri të vendit në përvjetorin e parë të luftës së Gazës, e cila është përhapur tani në lindjen e mesme. Hezbollahu i mbështetur nga Irani, një aleat i Hamasit, grup militant palestinez që lufton Izraelin në Gaza, tha se kishte shënjestruar një bazë ushtarake në jug të Haifës me raketa Fadini. Njerëz anëmban Izraelit dhe botës po kujtojnë sulmet e 7 tetorit të vitit të kaluar, në të cilat Hamasi vrau rreth 1200 njerëz dhe mori peng 251 të tjerë, me një tjetër peng të vdekur që u raportua të hënën. Që nga atëherë, gati 42.000 njerëz janë vrarë gjatë fushatës së Izraelit në Gaza, sipas Ministrisë së Shëndetësisë, të drejtuar nga Hamasi. Të nderuar shikues, këto janë të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion. Faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.